Shkëmbina mbi ulit dhe në këtë video do ju mësoj se si të bëni 1679 euro online. Këto janë gjërat që i kam mësuar para shumë vitesh, i dija para 10 vitesh, por kur ja thosha njerëzve i thoshin këto janë mashtrime, këto bëhen online, nuk e dinë njerëzit. Tani që avancoi koha dhe erdhëm në ditën e sotme, mund t'ua them totalisht haptazi se si të bësh lek online, sepse tani të besojnë njerëzit se e kanë parë, më përpara nuk e dinin dhe thonin s'bëhen këto gjëra më flako. Është e thjesht do punosh, nuk bën falas, nuk flasim këtu për të bërë falas, flasim për të punuar. Flasim për një punë 8 orarshe. As të bie lotaria, as do lypësh online, as do bësh çudira, por ti bën profesionin tënd ose një punë tjetër të cilën e di shumë mirë, si për shembull të dhënit mësim anglisht online, do japësh mësim anglisht online, nëse ti anglisht nëse s'di, do të japun disa ide direkt tani se çfarë mund të bësh online dhe do bësh një dhjetë në orë. Kjo një dhjetë në orë në 8 orarshin ditë thon 80 euro, 5 ditë javës. Me 80 i thon 421 ditë në muaj që do punosh, nga hëna në të premte i bie 1680 euro. Nëse 1000 veta e bëjnë këtë, edhe më dërgojnë 1 euro në muaj mua secili nga 1000 veta, do kem dhe unë 1000 euro për vete. Disa paketë që ti mund punosh online, mund të gjesh në Google, mund të gjesh në Facebook, mund të gjesh klient vet, por faqet kryesore janë faqe si punë, faqe Fiverr. S'ka nevojë ta kërkosh tani, do ta lëm me link poshtë tek komentet direkte dhe të futesh në fund videos. Janë faqe si Upwork, janë faqe si Freelancer, janë disa faqe kineze të cilat ti mund të futesh dhe të japësh mësim të ndryshëm apo të bësh disa gjëra të ndryshme. Veç mësimeve gjëra që mund të bësh janë si për shembull grafik dhe dizajn, të bësh dizajn e logosh, të bësh ilustrime të ndryshme, të bësh dizajn e websajti, të bësh dizajn e aplikacionesh, të bësh flyera, të bësh editim fotosh, të bësh shumë gjëra të tjera që ka, për shembull editime për media sociale dhe këto. Mund të bësh programim dhe tek, të bësh websajte, të bësh chatbote, të bësh e-commerce, të bësh disa gjëra të ndryshme me Discord dhe me faqe Discordesh me të gjitha. Nëse s'din nga ato gjëra mund të bësh marketing digital, pra të mbash media sociale, të merresh me SEO, search engine optimization, të merresh me email automations, guest posting, marketing strategies, të gjitha këto gjërat nëse merresh me marketingun apo me marketingun digital, mund të bësh me promocione ndryshme për shembull për libra, për muzikën, për albume, për aplikacione për të tjera. Nëse s'din nga këto mund merresh me video dhe animim, të bësh editim videove, pra të bësh montazhier online për njerëz të tjerë dhe të marrësh paratë tua, diku tek 10-ja në orë flasim për momentin, mund të bësh animated explaining, por këtë që them mund ta bëj dikush me animim, mund të bësh AI video art, logo animation, logon përgjithësi çfarë të duash ti mund merresh me të gjitha këto. Mund merresh me shkrim dhe përkthim. Flasim këtu të shkruash libra, gjë që quhet ghostwriting, që e shkruan tjetrit dhe bën sikur e ke shkruar ti. Ke book editing, të editosh libra, ke të shkruash libra, ke të shkruash CV, cover letters, të merresh me profilet e LinkedInit, paguaj njerëzit që ti t'ia bësh në mënyrë profesionale LinkedInin apo ti bësh një CV që ai do gjej shumë punë. Me përkthime të ndryshme, nëse ti di dy gjuhë, s'është e thënë ti jesh i regjistruar në shtet siç janë gjithë notarët e këto, por ti mund të përkthesh dhe mund ta përkthesh mirë një gjuhë. Të pak të shqipen mund ta përkthesh, mund merresh me përkthime shqip, anglisht, italisht, spanjisht, me transcription, një video që dëgjon ta shkruash atë që thon, pavarësisht se tani ka ardhur AI dhe mund t'i bëjë në shqip, nuk i bën akoma mirë dhe mund të merresh me interpretim, me biznese të ndryshme, me marketing të ndryshëm, gjitha gjërat që kanë që duan shkrim, mund script writing, të përgjithshme mund të ulesh dhe të shkruash. Duke gjëja më lart është libri, siç u thash. Mund të shkruash libra të tërë në emër të tjetrit. Pra do dikush është biznesmen, s'do të shkruaj, shkruaj ti, ta thjesht merr lekët dhe ai vazhdon me librin e tij. Mund të merresh me muzikë, me produksion muzike, të bësh beat, muzike, të bësh bite, të japësh zërin të këndosh online, domethënë ai ka shkruar të tekstin edhe do një këngëtar të këndosh ti. Mund të merresh me muzikë, pra ai ka bërë muzikën kryesore, do një kitarist një solo dhe ti je kitarist, mund ta bësh ka për të gjithë. Flasim tani, domethënë nëse je çun, gost, merresh me zërin në frëngjisht, gjermanisht, me DJ, dropping, mixing, remixing, do njëri një kudim muzikë për dasmë dhe do ti bësh një playlist, i bën playlist në të tërë gati. Ka me biznesin të merresh për konsultime, për market research, për business plane, për HR-in, të gjesh punojës, virtual assistant, është një gjë shumë e njohur në Filipine, e bëjnë një pjesë e popullsisë shumë e madhe, ata punojnë me 5-10 euro në orë, punojnë për gjithë amerikanët, ulet ai me 10 euro në orë dhe të merr telefonata, të shkruan njerëz dhe bën çdo gjë që mund të bëjë një asistent virtual. Project management mund të kesh, e-commerce management, data visualization, data entry, gjithë ato gjërat bën në Shqipëri me shumë pak lekë mund të bësh me një 10 në orë online. Ke këtu shitjet përgjithshme, lead generation, të gjithë numrat telefonit, të gjithë gjëra, prezantime të ndryshme, të merresh me financën, me taksa, me analiza financiare, me të gjitha gjërat që do të financës, me AI që janë futur tani, nëse diti shumë nga kompjuterat, mund merresh me aplikacione, chatbots, me artistat AI, me video AI, edhe me gjëra personale për të rritur ti, për shumë, nëse mund t'i japësh mësime online, ajo që thash t'i japësh anglisht, po s'është të thënë mund t'i japësh matematik, mund t'i japësh fizik, mund t'i japësh gjitha gjërat online,
mund të bësh life coaching, fitness, të mësosh si të bëjnë disa ushtrime, wellness, game coaching, njëri që do të mësoj një lojë e bën, mund të japësh mësime shahu, po të duash, mund të lasësh për astrologji, për arte, për puzzle, traveling, ushtime, do të dikush për shumë të uhtoj, e ti për 25 minuta me një 10 që i këtën gjitha vëndet që duhet shikoj në Vienë, të zëmë, sepse ti ti shumë mirë nga këto gjëra, do të dikush bëj në Panama, dhe thot o jullë duhet vetë në Panama, bukur vla ketë 25 minuta, të paguash 10 që në dhe hajti jemi këtu gati. Dhe në këtë një orë do atëm fikse si do ndajmë ato, vazhdojmë e qikë se kemi dhe një dy tjera me konsultimet përgjyshme legale, marketingu, coaching, teknologjike, mentorship, po të duash qëfse i mirë në një gjë dhe të mësosh të rinjë. Kemi me fotografin, mase dikush do t'i editosh disa fotografi, mase dikush do t'i bësh disa fotografi të reja, mund bësh online, bësh njeri i influencer, për shumë do dikush ka një shampo dhe do të bëj reklamë dhe ti një vajzë shumë e bukur që do të bësh reklamën e shampos dhe bësh kjo shampo është shumë e bukur. Ka lloj-lloj mënyrash. Ne do fokusohemi te kjo për shkak të mësim anglisht apo shqip, apo mësim anglisht ti bëj si duash. Tani, për të dhënë mësim, do e vendosësh që kjo është puna jote full time këtë jetë tutje. Për shkak ti do japësh mësim 10 me 6. Dhe do vendosësh që puna jote është 10 me 6, nuk është puna jote kur ke vetëm njerëz për punë. 10 me 6 është ditë për ditë 10 me 6. Që do të thotë, dhe kur s'ke punë, ti do ulesh 10 me 6 dhe do punosh. Kur ke punë, do e ndash me 45 minuta, 10 me 10 e 45, që çere kore të marrësh frymë, bësh gati për tjetrin, të shkruash një email, diçka që do bësh, do japësh si fillim, do fillosh me 5 euro sa të bësh klientelë. Ty të duhen, nëse një njerëz për shkak do të vi me një mësim në javë, ka dhe ca që vin vetëm një mësim, ka ca që vin 3 herë në javë. Nëse vin me një mësim në javë, ty të duhen 40 nxënës, të cilët 10 do i kesh kinez, 10 do i kesh indian, 10 do i kesh amerikan, 2 zelandez, 2 zviceran, 1 holandez, do gjesh avash gjithta në këto website të tjera si punë Fiverr. Nëse ti s'ke asnjë klient, ti prap do ulesh 10 me 6 në 45 minutëshe, dhe në orën 10 për shkak do ulesh, do shkosh këto website brenda një dite, do shkosh 4, 5, 6 website çfarë ofrojnë, si janë, do mendosh a do japësh anglisht apo do japësh një diçka tjetër mbase për website-et, për këshillim, për gaming, për shëndet. Në orën 10 me 6 do merresh me këtë punën. Pas një jave i ke marruar gjithaj ke hedhur dhe fillojnë vi klientët. Tani kur vjen klienti, do i bësh një mësim, mund t'i bësh të parit apo 5 klientëve të parë, mund ta bësh falas, është të thotë 5 euro mësimin, mund ta bësh totalisht falas. Dhe do mësosh, do bësh game planning tën, do të thënë do jap mësim anglisht, çfarë do them, si do them, ku do bazohem, çfarë do bëj fix, do bësh një list tënde, si do bësh brenda orës 10 me 6, ta them se ke mësim tani në orën 4 me në orën 5 me 5:45, atëherë nuk do bësh mësimin në 5:45, do bësh mësimin teorik, pra do jap, do fillosh do japësh atë mësim. Në moment që ke 40 veta, 30, 35, do e bësh çmimin 10 dhe avash do mbyllësh gjithë klientelën nga e hëna në të premte, e të shtunën mund merresh me administrative tasks, të hedhësh lekët, të heqësh lekët, të kryon të ndryshosh një aty foto, një aty gjëra, ose kur s'ke njerëz për gjithë, sësisht e të ndikesh fikse, fix 40, nuk kesh 35, nuk kesh 30. Në momentin që ke 40, po ti bësh llogaritë gjithë, ta janë 40 veta në javë, me 10 euro që jep secili janë 400 euro në javë, janë 1680 euro në javë. Kjo është e gjitha, shpresoj të bësh sa më shumë lekë dhe po i bëre vërtet 1680, më dërgoj 1 euro muaj, 1000 veta me 1 euro do i bëdeu 1000 euro në muaj duke bër video YouTube. Do shiqef, do shihemi në episodin e radhës.